tre kurat më të mira naturale për parandalimin e osteoporozës. Për të luftuar shfaqjen e osteoporozës, e rëndësishme është ajo që ham. Për këtë duhet të ndiqet një dietë ushqyese e balancuar me një përbërje kalorike të përshtatshme me nevojat fiziologjike të individit. Qumshti me farat e susamit. Siç mund ta dini tashmë, qumshti është një nga burimet më të rëndësishme të kalciumit që gjendet në natyrë. Dhe nëse nuk jeni alergjik ndaj laktozës, qumshti është një nga kurat më të mira kundër osteoporozës. Efektet e tij të kombinuara me aminoacidet dhe mineralet nga farat e susamit janë të domosdoshme për forcimin e kockave. Përbërësit: një gotë me qumësht, një luk gjelle, fara susami të coptuara. Përgatitja: zjeni qumshtin dhe përzjeni me farat e susamit. Konsumojeni minimumi 3 herë në javë nga kjo përbërje. Ekstrakt majdanozi. Përbërësit antioksidues dhe antiinflamator të majdanozit janë të dobishëm në trajtimin parandalues të problemeve me sistemin skeletor dhe kyçet. Majdanozi përmban boron dhe fluoride, dy përbërës esencial që ndihmojnë në parandalimin e humbjes së densitetit kockor dhe frakturave. Përbërësit: 2 lugë gjelle majdanoz, 1 kup ujë. Përgatitja: hidhni majdanozin tek ujë i valuar dhe lëreni të zbutet aty për 10 minuta. Më pas, kulojeni mirë dhe pieni 2 herë në ditë. Lëng me brokoli dhe me moll. Brokoli është një nga perimet me sasinë më të lartë të kalciumit. Në të njëjtën kohë ai siguron minerale si kalium dhe magnez. Për këtë ju sugjerojmë të kombinoni brokolin me karota, marule dhe moll. Përbërësit: gjysmë brokoli e zier pak në avull, gjethet e marules, 3 karota, 1 moll. Përgatitja: lajni mirë përbërësit, i hidhini ata në një shtrydhse dhe më pas shtoni pak ujë. Shtrydhini mirë derisa të formohet një masë homogjene dhe konsumoheni me një herë. Përsëriteni këtë trajtim disa herë në javë.